Atëherë, punësimi ka qenë një nga fushat më të rëndësishme të fushatës elektorale, të gjithë dhe besoj ju kujtohen dy shifra sot, 1 milion të papunë që ishin dje dhe 300.000 që është premtimi për nga opozita e djeshme për punësimin këtë katërvjeçar. Të gjithëve ju kujtohen edhe takimet dhe fjalët e ëmbla të ministrave, takimet gjumë më gjumë me popullin dhe debatet që kanë ndodhur para 300 ditëve në lidhje me këto dy shifra. Por aktualisht, nëse ndihmoni me slajdin e parë, premtimi prej 300.000 vende punësh ndahej bruto në 150.000 vende pune në bujqësi dhe 150.000 në fushat të tjera, ku vend zënë dy fusha kryesore, 62.000 vende në reformimin e të gjitha programeve të ndihmës ekonomike dhe industrinë prodhuese. Ndërkohë që situata sot besoj se është shumë e ndryshme nga ajo që paraqitej dje. Dy grupet kryesore që do favorizoheshin ishin femrat dhe të rinjt, trajnime profesionale, zhvillim profesional dhe stimulim, sidomos i këtyre dy grupeve. Çfarë po ndodh aktualisht? Së pari duhet ndalem ke anketa punës. Kemi një rritje të punësimit, thot qeveria, e cila ka ardhur si rezultat i punësimit në sektorin privat jo bujqësor. Dhe në periudhën nga tetori 2013 deri në mars të 2014 pretendojnë që ka ndodhur një rritje me 30.000 vende pune në këtë sektor, siç e tregon dhe grafiku. A konfirmojnë këto dhëna nga të dhënat e të ardhurave në sigurimet shoqërore? Qeveria e ndryshoi paketën e sigurimeve shoqërore, pati ndryshime që do kishin një rritje domethënëse të të ardhurave, po çfarë na tregojnë të ardhurat? Të ardhurat nga sigurime shoqërore, 6 mujor me 6 mujor, tregojnë një rënje me plot 6% të ardhurat në sigurime shoqërore që nuk justifikon as 30.000 vende të reja të punës, as 43.000 vende të reja të punës, as një vend të ri të hapur pune gjatë kësaj periudhe. Ku janë 30.000 vendet ose 43.000 vendet, në cilët sektor janë shpërndarë këto? Së dyti, çfarë po ndodh me bujqësin në anketën e punës? A kemi një tendencë normale në sektorin bujqësor, një ulje normale në këtë sektor që do të na justifikon të ne këto politika të reja që u prezentuan dhe nga Zoti Ruli? Po ta vini re grafikun, ka një fluktuacion të jashtëzakonshëm. Një rënje nga 3 mujorin 3 mujor, sidomos në grup moshën 65 e lartë, një rënje për rreth 10 herë më shumë se sa shifra që ndodhej që ishte në 3 mujorin e 3 të vitit 2013. Mos ndoshta instati, kryeministri, zyrat pranë tij po na luajnë me të dhëna duke i ulur në mënyrë fiktive të punësuarit në këtë sektor dhe duke na përgatitur ne për një rritje galopante të punësimit në këtë sektor në të ardhmen? Fundi anketa janë, ashtu si që ullën tregtin me 16.000 në fund vitit, e rritën tregtin me 16.000 në fillim të vitit, sigurisht edhe këtë mund të bëjnë. Mos ndoshta mbas vizitave të bujshme që po zhvillohen në fshat 3 mujor në ardhshëm, ne do kemi një rritje galopante të punësimit në këtë sektor? Po me dy sektorët prioritar, me punësimin tek të rinjt dhe punësimin tek femrat, çfarë po ndodh? Në qoftë se mund të vëmë re, grafiku të regon punësimin të këtërinjt 15 dhe 29 vjeç, sigurisht që të dhënat në pikpytje janë të anketës o punës, por ajo që vjetë re është një rritje galopante e papunësis të këtërinjt. 31%, një në 3 të rinjt është duke kërkuar punë. Kjo është rritja më e madhe, unë hapa anketat e punës në kuadrin historik për të parë se sa ishte norma e papunësis të këtërinjt dhe kjo ishte shifra më e lartë që kur ka filluar të bëhet anketa punës. E njëjta gjë ndodhe dhe me zonja dhe me femrat, 2.7% rritja e papunësis krahasuar me 300 ditë më parë, 2-3 mujor me radhë në rritje, në rënje, punësimi dhe në rritje papunësia, që konfirmojnë pikërisht atë tezë, që ka një rënje kryesore në këto dy grupë mosha. Së dyti, çdo zyrtari kësaj qeverie, nga ministrat, te kryeministri, janë duke përpjekur që të na justifikojnë ne rritjen e këtyre vendeve të punës me bordero, thonë, 30.000 në prill, 43.000 në qeshor. Bëhet fjalë për bordero fiktive, bëhet fjalë për formalizim, bëhet fjalë për vende të reja pune. Kush janë sektorët që e kanë stimuluar dhe e kanë nxitur këtë rritje? Po t'i referohemi dhe njëherë të dhënave që japin si nga anketa punës edhe dhënat administrative të drejtorisë përgjithshme të tatimeve. Jam vetëm dy shifra që duhet mbaj mend, secili prej nesh. Punësimi në prodhim ka rënë me plot 5.034 vende pune, 7% më pak krahasuar me 6 mujorin e parë.
Punësimi në transport ka rënë me 2.435 vënde pune, 15% më pak krahasuar me një 6 mujor më parë. Të dyja këto shifra janë të konfirmuara. Të dyja këto shifra, me një aritmetik të thjesht, na thonë që ekonomisë shqiptare në këto 300 ditë i kemi hequr 7.470 vënde të reja pune. Të dyja këto shifra konfirmojnë njëkohësisht dhe nga rritja ekonomike. Boshti në të majtë tregon vlerën e shtuar në ekonomi. Në qoftë se kemi pasur kaq një rritje kaq të madhe pune galopante të vendeve të punës 30.000 ose 43.000, është reflektuar kjo si vlerë e shtuar në ekonominë në sektorët përkatës? Siç e tregon rritja ekonomike, jo. Sektori prodhimit reale minus 10%, mbi minus 20% nominale, sido që ta marrësh, sido që të interpretosh shifrat kryeministri. E njëjta gjë për sektorin e transportit, minus 25% rënja e vlerës së shtuar në ekonomi për sa i përket sektorit të transportit, minus 5.3% sektori i ndërtimit. Po ku ka ndodhur rritja e vendeve të punës? Kush janë këto sektorë që po na stimulojnë ekonominë dhe po na sigurojnë një rritje galopante të vendeve të punës? Unë besoj që gjithë kanë shifrat e qarta nga grafiku dhe shikojnë që ka vetëm dy sektorë ku drejtoria e tatimeve dhe zyra e statit po përpiqen që të na justifikojnë ne se kanë pasur rritje. Në qoftë se këto dy sektorë, siç mund të shikohet edhe nga grafiku, janë tregtia dhe shërbimi. A justifikohet një rritje e vendeve të punës me një rritje anemike dhe vlerë të shtuar në ekonomi prej mesatarisht 1.5%, 2% vetëm nga këto dy sektor? Pra, e konfirmuar dhe njëherë, nuk bëhet fjalë për shtimin as një vëndit të ri pune, bëhet fjalë për reduktim vënde pune. Ajo që po ndodh është që në dy sektor, në tregtive, në shërbime, ne kemi një formalizim. Ka mbushur mendjen kryeministrit sa dyqanxhinve që të regjistrohen, që të formalizojnë zyrat e tyre dhe i gjithë ky formalizim po na shitet sot si një shifër e re e vendeve të reja të punës të krijuari. Sa për ulje dhe ngritjet e tyre, sa për shifrat bombastike që ndryshojnë nga një tremujor në tjetër, që ulen dhe ngrihen në mënyrë të pashpjegueshme, sigurisht që ajo që mund të supozojmë është që janë të gjitha fiktive. Së dyti, ekonomia shqiptare po vuan. Po vuan nga paketa fiskale, po vuan me humbjen e vendeve të reja të punës, po vuan me rënjen ekonomike, me vlerën e shtuar në ekonomi, dhe kjo konfirmohet pikërisht nga sektorët që duhet ishin drejtimi për punësim, nga ndërtimi, nga transporti dhe nga prodhimi. Dhe së treti, të gjitha shifrat, si të manipuluara, si jo të manipuluara, na tregojnë vetëm për një formalizim, asgjë më tepër. Shumë mirë, edhe formalizimi shumë mirë që ndodhë. Po ajo që na duhet ne është hapja e vendeve të reja të punës. Sigurisht që qeveria mund ta nxjisi hapjen e vendeve të reja të punës me politika që nxjisin rritjen ekonomike, me politika që nxjisin investimet, thjesht, qartë dhe drejt për drejt vendet e punës i krijon kapitali dhe nxjitësit në ekonomi. Nuk ka asnjë alternativë tjetër. A keni dëgjuar ndonjë politikë stimuluese këto 300 ditë për kapitalin? Përpos politikës së rritjes së taksës kapitalit me 50%, sigurisht që efektet u shpjeguan dhe nga kolegët, nuk ka asnjë politikë tjetër që të na stimuloj dhe të na nxjisin e krijimin e vendeve të reja të punës. Kapitali nuk vlerësohet, nuk stimulohet, nuk nxitet, përkundrazi penalizohet me ligj dhe hapësira për të investuar është ngushtuar gjithmonë më shumë gjatë këtyre 300 ditëve. Shumë tregues u dhanë sot këtu, që nga tkurja e tregtis e kredisë bankare për bizneset në vitin e fundit dhe deri tek vlera e shtuar në ekonomi. Të gjithë të tregues tregojmë atë që ne kemi theksuar në dhjetor kur u miratua buxheti, atë që ne kemi theksuar këto 300 ditë, premtime të bujshme dhe propagandë. Premtoi 300.000 vende pune, sot i ka borx shqiptarëve 307.470 vende pune. Faleminderit.